Se çka të që kje se do të thotë çka fjala është zullum. Se më shumë ndoshta do ta përmendi veç fjalë zullum, për shkak se zullum na akina, a është për arabishtes. Apo zullum. është për arabishtes, vetëm na akina apo me z. Në dogo të mos për turqishtes që na bëmë z zullum. Edhe për kësaj do ta përmendi vazhdimisht fjalën zullum, zullum që ta dini për çka po flas. zullum <coughs> gjithsesht do të thotë mi kalu Kjo është gjithsesht. Ndërsa në terminologi në terminologi i dënë tëtë, wadu fi gajri më udiqihi el muhtasubih, me vendos një send në vend që sështitina, kjo zullëm, me vendos një send në vendin jo të qërë ti, kur të shihni ka kjathët, imme bi nukësanin au bi zjadetin, qoftë nëse e mangësanat senin që do me vendusë, qoftë ose e shtën diçka që s'e ka vendin, u an bi udul an waqtihi au makanihi. Ose anan nuk e lë bash në vendin e tij të duhur as në kohën e tij të duhur. Po më i fjal më në më pjesën e parë të definicionit, se me këtë definicion tani kuptohet pak më mirë e ardhë një ndërse, ose zullum është me vendos një send në vendin jo të vetin. <clears throat> Kjo zullum. Por që ta i kuptoni pas taj ajitet, kur Allahu azze vë gjelë thët, Allahu si ban zullum kërkujt. Allahu nuk i ban zullum kërkujt. Nga që kjo, po u kuptu definicioni, se ko grupacione, që se kanë kuptu këtë definicion që ka të më thonë zullum, e pas taj e, e kanë në devijimin që shtetë kaderit. Që shtetë kaderit kanë botë devijimin për shakë që si se kanë kuptu që definicion. Duk e thonë që, e po pse Allahu azze vë gjelë mu nuk u muzaj, a i ka mujtë mu muzu, <coughs> Mirë po Allah u thot nuk i ban zulum kërkujt. Dhe kjo me vendus, pro, zulum kërka me vendus sendin ju në vendin e vetë E nëse Allah u ta vendus uluzimin, dritën, imonin, besimin, në zemrën tonë dhe që smeritën ti Po i bjen që Allah u ban zulum qëtë herë Bjen që Allah u ban zulum E nëse Allah u ta vendus e sheqë këtu me vendus, se s'ko zulum në këtë qështë